Uji që po e përdorin për ara po e rrezikon atë të pijes. Kjo nxiti reagimin e kompanisë regjionale të ujësielcit Gjakova, e cila po thotë se janë bujqit ata që më së shumti po e kishin përdorin ujin e pishëm me të cilin po ujitin tokat e tyre. Shpenzimi enorm i ujit zakonisht rritet në orë të mbrëmjes, domethënë prej orës 18 të tutje, që në rastin duhet me qenë e kondërta. Në rastin kota. Kjo në kupton që në rjetin ton, që kemi 1200 km rjet, në skadën ton janë të regjistruar 1200 km rjet, në tërë këtë teritor që na furnizojmë, do të thotë që është ka shfrytëzohet uji për bujqësi. Njëjtë po thotë edhe inxhinieri i kësaj fabrike, i cili nga afër përcjell gjendin e nivelit të ujit. Por të vonë është benzimi më i madh se sa duhet deri në 1000 litra për sekondë më të përshkruar. E nëse kjo gjendje vazhdon, gjakovarët shpejt mund të përballen me ndërprerje të ujit gjatë orëve të caktuara të ditës. Jemi të detyruar dhe kemi obligim që paraprakisht të njoftojmë opinionin se mund të fillojmë edhe me masat e redukimit të ujit. E deri sa KRU Gjakova fajin më të madh për mungesën e ujit UAL bojqve, një i tillë thotë se kushdo që kesh përdor ujin bën gabim të madh. Nashta na kush e shfrytëzon, unë për veti nuk e shfrytëzoj. Ajo është shumë gjëna, një sanë që ka është i destinun. Për pije duhet më shfrytëzu për pije. Kjo kompani e ujësielësit furnizon me ujë 230.000 banor nga komuna e Gjakovës, Rahovecit dhe 22 fshatra të Përzrenit.